Kush e dha licencën për kush e dha? Fare mirë ti se. Kush e dha licencën? Kush e dha licencën? Prandaj lutem. Kush e dha licencën? Kush e vetëm nga ajo që shteti. Se jeni ju që loboni pranë shtetit. Ore dhe njërë më, 4200 pik, a i ka dhënë shteti më zotin, atëherë i dha shteti licencën. S'kishte një pik pa licencë. I ka dhënë se është paguar në dorë, ai në punë si shtetit, që të trefishoj pikat e basteve. Ti je dakord me atë tëndën, që industria që përvajsoj, një apome një pesim. Nuk e denoncuar ti e bashkëpunëtor me ta që do jemi me vjetra mira adoleshentë që mund të rezikojnë të luajnë online. Unë këtu e kam ku i ke më vjetra mira, ku i ke më, ku i ke numrat, ku i ke? Do jemi pas i dalit të kreatohet ligji, këtu do jemi. A, ti e kasantra të ashtë, ti... Ti e kasantra, ore dhe njërë, këta njërës që luajnë sot, ose do t'i kalosh ore dhe njërë, këta njërës që luajnë sot, këta njërës që luajnë sot, këta njërës, duhet të dim kush luan, dhe ligji parashikon, do regjistrohesh, do qosh lekët në bank, nëse lekët nuk janë të justifikuara, vjen e thot ku i ke gjetur lekët që luan, lekët do të qëtë fiton do t'i kalonë njët bankës, do i deklarosh, është i sakmë, ne kemi merak, se a janë, a është ty sot momenti që ne ta bëjmë që, ne themi, kopjoni Italinë, kopjoni Gjermaninë. Është i pasër, është i sakmë. Ja një sekundë, zotë Qoqori, edhe gjëmë, është momenti për këtë projekti, zotë i shrytit, flasim pak për ato që përcaktohen në këtë projekti, për pikat ku jeni pro dhe kundër, që të kuptojmë. Vullnetin, ne kuptojmë vullnetin për të hapur në kushte sa më rigoroze të kontrolit dhe dresimit. Meraku që kemi ne është ky, që të kalosh nga informaliteti total në kontrolin total, është në qike komplikuar... Me gjitha të mbetet për të parë. Po pra po, ne gjukojmë, të vetëmi që kanë thënë, mos i mbyllni, se nuk mbyllen, hajti regullojnë, hajti zvoglojnë, kemi që ne atëre, kemi thënë, ore, nuk bëhet që, ka reklama, hajti eqë reklamat, janë shumë, hajti paksojnë, po mbyllja, do e qojnë gjithë tregun dhe që, një që kanë dodhur, tregun sot informal, është konsoliduar, është e vështirë të qash, dhe ky është një problem tjetër, ne për fat keq... Përse është konsoliduar, përse është konsoliduar? I është rraur... Një sekundë, zotit Qoqori. Ka 6 vjetë... Qfar ka ndodhur me tregun informal, zotit Shyti? Sepse kjo është një tjetër shqetësima, a do t'implementohet apo jo? Zotit Shyti, qfar ka ndodhur me tregun informal gjatyre viteve? Nëse luet, nuk luet më si që kanë qenë me kompanitë centralizuar, që kishin një seli që të monitoron të gjithë vëndit. Ta shti luet... në njësi lokale, pra në këtë zonën të uja, mund në atë zonën të shtetit, dhe këta të shti, është e komplikuar të i futësh, jo se është e pamundur, po është e komplikuar dhe prandaj duhet një sistem i përcaktuar në liqë, që tjetë sa më dashamirës për ata që luajnë. Se në Itali ti mund luash 10 euro pat u registruar, apo në Anglia, nësa Shqipëri edhe me 200 lek, me 2 euro, duhet të registrosh. Po të registrohet pra që të verifikojmë moshën, që të parandalojmë adoleshentët. Edhe njërë. Po fillohet më njërë, fillohet duke thënë, sepse dhe online ti lë gjundi ku. Që janë sa terma teknike që ndoshtë të vëndi. Ne kemi frikë që këto kritere që po bëhen për ne rigoroze, po më te për rigoroze se në Itali, se në Gjermani, se në Spaj, se në Angli, më te për se sa atje, apo jo. Se ata e kanë online, po kanë e pikën fizike, kanë e vëndin. Pse ne duhet që kemë bëjnë një bilet telebimë? Po mirë, mos marim krasim të një Italinë dhe shtetet tjera, cilat kanë ekonomitë formalizuara për kosh. Po jo, po si janë e një dhe që? Një Diego nga qulli, do i frim kosit. Po, një sekundë. Sa më rigoroz të jetë gjithi dhe kontrolus, unë e kam merakun ke mos batimi ti më zotri. Po pra, po edhe zotë i shyti ato meraka, që nuk do zbatojnë. A i thotë është shumë strikt, thotë. Duhet të më lësh më shumë, po pra, duke qasë është strik, nuk do të mund të implementohet. A i e ka këtë liberalizimi, e ka në të kundur të e. Mos interpreto që atë e mund, më gjotë që atë e mund, se atë e mund edhe njërë më të kuptosh. Si sot ekziston një sistem klandestin loje, për ta detyru, ose për ta tërhequr, jo me detyrim, po me joshje, lojtarin që ti ki nga e pa liqmja, dhe ti ke liqmja, sa më shumë kushte kufizu se ti vësh, aq me e vështirë është, dhe kjo është përvoj në shdo fushë. E detyron me ligjë, do të shytin, nësa i...
Po kësi detyroje me ligj. Pse nuk e detyruan në këto 6 vite me ligj që të mos luanin? Po jo, po se s'kishim një ligj. S'kishim një ligj. Tani do ta kemi një ligj. Edhe në momentin që do të konstatohet një bast. Online i palishëm, do dënohet. Ora, kam ishte ligj, po të luajë, jo,